tim të godinës së listës Partisë Socialiste. Në deri në këtë moment që flasim, situata është tensionuar. Ka një sulm frontal. Mirë, me pamjet e drejtë për drejta që na vin nga Selia e PS-s, kolegu Sokoldema po raporton Molotov në drejtim të PS-s. Ka marrë flak edhe një banderol që është aty. Nësa për shikon të ishë, a e të këtë në Molotov, policia ka në një dhe i të shkua të të shkua të që me përtasën. Në kërë në këtë një sa po demon për sëri, të nga bëjë raportimi, që fa përndodh, që fa shikon e i në sytlirë. Denis, sa da kemi dhe kolegu Ndema, pasi ka dhe rëmuja atje, dhe ndoshta nuk na dëgjon mirë. Dhe një koment. Kjo që po ndodh në PS është pas zakonit. Se zakonisht partitë politike i kanë ruajtur institucionet e njëra tjetrës. Edhe kur ka protestuar PS asnjëherë nuk është sulmuar Selia e Partisë Demokratike, po edhe tani edhe në protestet e kaluara nuk kemi parë sulm ndaj Selisë Partisë Socialiste. Kjo është e paprecedent, kjo të paktën pavarësisht se aty duket që s'ka njerëj dhe të paktën fatmirësisht nuk ka dëme në njerëz, por si gest politik është i paprecedentueshëm. Ndërkohë e kam në këtë moment Sokoldemën. Folim dëgjon vini më një herë për ty çfarë po ndodh, apo shkruaj më shumë detaj. Arben situata në fakt është relativisht e rënduar, ka një sulm frontal pra në drejtim të godinës së Selisë Partisë Socialiste, sigurisht që për shkak të hedhjes së Molotovëve, edhe pankartat pra që veshin pjesën ballore të godinës kanë filluar të digjen, teksa sigurisht janë hedhur një numër relativisht i madh pra i këtyre Molotovëve që në fakt një pjesë këtyre kanë rrezikuar edhe efektiv policisë duhet thënë. Me Molotov në mënyrë të vazhdueshme. Pra, me sa duket, një skenar që me thënë të drejtë nuk është parë më herët në protestat e Partisë Demokratike. Në djenin time në Mosgaboj, kjo është era parë që gjuhet në Molotov në drejtim të Partisë Kryesore, pra qeverisëse, por gjithsesi sulmi vjen të jetë aktiv, teksa ka një tendencë për të lëvizur të protestuesve drejt bashkisë, por kjo pritet për të parë se çfar do të ndodhë, pasi një pjesë pra të protestuesve presin edhe sinjalizimin nga ana e nëse mund të themi organizatorëve kryesorë apo prizve kryesorë për shkëtu deputetët e PD-s që sigurisht janë organizatorët kryesorë dhe të lëvizjeve të kësaj të grupi protestuesesh. Jo, në fakt ka tentativa tensionit disa hershme në këto minutat e fundit, me gjitha të nuk ka patur konflikt të hapur në drejtim të efektiv policisë, por në pjesën më të madhe të rasteve tendenca ka qenë pra sigurisht për të shuar konflikte nëse mund të themi dhe sigurisht për të bërë të mundur edhe komunikimin nëse mund ta themi në këtë formë, por gjithsesi mbetet fakt që ka patur një numër shumë të madh pra të Molotovëve që është hedhur në drejtim të godinës së Partisë Socialiste dhe tashmë sigurisht pritet për të parë se cili do të jetë më tej skenari pra që do të zgjedhin protestuesit në këtë protestë. Me dronë, por. Ndërkohë, vjen raportime bashkë, vjen pamje edhe drejt për drejta me dronë. Mbështetësit e opozitës tashmë janë te dyert e PS-s dhe një pjesë kanë hedhur edhe Molotov në drejtim të saj. Po, Koli, mund vjoj. Po, në fakt, vjen në fakt këtë qëndrim të protestuesve pra në këtë drejtim të godinës së Partisë Socialiste. Nuk di ta them saktësisht, por kam përshtypjen që në këtë moment është hedhur gaz lëcielës. Nuk e di akoma nëse është apo jo gaz lëcielës, po është një lëndë që është hedhur nga ana e policisë. Me shumë mundësi është gaz lëcielës arber, nëse ke mundësi mund vjoj, nëse jo, mund të lidhen një pak më pas. Dhe të këtë dhe të thëmë, Arbër, që po kryohat vërshësi shumë e madhe.